Horoskopi për datën 27 maj 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publi Alp duke bërë subscribe. Dashi, një projekt ulumtimi do t'ju japë një dimension të ri për jetën. Shihoni gërmimin poshtë sipërfaqes për të gjetur të vërtetën. Përgatituni për disa surpriza. Dikush që ju pëlqen një herë, do t'ju pëlqejë gjithmonë. Këto vepra të mira kanë për të ndryshuar stilin tuaj të jetesës. Demi. Ndërkaj që për Demi, në kalendar juaj social është i plot, jini më selektiv në lidhje me ftesat që pranoni, e me gjithë se ju përqeni që të takoni njërës të rinj, duhet i kurseni energjit për njërës që jamet vërtet me vlerë. Në vend të daljes të gjdo natë që joni një kohë cilësore për të afërmit dhe të dashurit të tuaj. Dhe do të vjoj me binjakët. Një shkëmbim kuptim plot do tjetë për një të afërm i cili ka për të përmirësuar marrëdhënien tuaj. Në vend që të ndiheni përbuzës në lidhje me dobësitë e këtij të fundi, apo dhe antarit familjes, do të bëheni më të mëshirshëm. Sapo të kuptoni se çfarë ka kaluar një person, do ta keni më të lehtë të zgjasni një dorë ndihmë. Gafordia. Shqetësimi juaj për të tjerët ju bën një figurë popullore. Pa marrë parasysh se çfarë po luftojnë njerëzit, ata e dinë se çfarë do të vijnë për ju për mbushëllim. E nëse e kapni veten duke menduar për një mik për një kohë të çuditshme të ditës, bëjeni një telefonat. Kur është fjala për romans, ju keni një magnet të madh dashurie. Ka një shans të mirë për të takuar dikë të veçantë, i cili ka për të sjellë ngjarje kulturore dhe artistike në botën tuaj profesionale. Luani. Ju jeni shumë e fat në dashuri dhe nëse jeni vetëm jeni rrethuar nga persona që e duan më të mirën për ju. Sa herë të ndiheni të humbur apo të friksuar, ktheuni nga të afërmit tuaj dhe të dashurit për një mbështetje. Virgjëresha. Ushtrimi i trurit tuaj do t'ju japi një shkëlqim tërheqës që është i pamundur për t'i rezistuar. Nëse jeni të mërzitur, ndiqni një kurs. Sa më i vështirë të jetë dhe i errët subjektit, aq më mirë do të jetë për të realizuar një objektiv që ju e quani të vështirë. Ju merrni kënaqësi duke i habitur njerëzit me njërit tuaj të pazakonta. Luani këto lojra të vogla për para. Peshorja. Më shumë paraja në dispozicion për luks. Trajtojni veten mirë, ju do të jeni një person që do të keni në dispozicion disa artikuj të bukur që përshtaten me shijen tuaj dhe me prosperitetin tuaj. Ndërkaq nëse jeni duke kërkuar për mobilje, rroba, bijuteri apo pajisje të lëvizshme, ju do të godisni aty ku duhet. Disa njerëz do t'ju akuzojnë se jeni shumë ekstravagant, por në të vërtetë nuk jeni shumë. Akrepi. Shkoni përpara të dashur akrep. Lëvizja në territore të panjora do të jetë frikshme, por dhe stimuluese. Kërkoni një punë ose paraqisni punën tuaj kreative krijuese për shqyrtim. Vendosni një qëllim. Lëvizja përpara drejt qëllimeve të larta do të hap dyert për sukses të dashur akrep. Do të vijojmë me shigjetarin. Ju jeni i bekuar me imagjinatën më të gjallë që përfaqësoni. Bota juaj e fantazive është një mjet i mrekullueshëm për t'i shpëtuar problemeve të zakonshme që përfshin parat, konfliktet dhe statusin. Herën tjetër do t'jeni të tunduar të ndëroni, veproni dhe në vend të kësaj do t'jeni akoma dhe më lartë. Nisja një fondi, kursimi do t'jetë më i fuqishëm për ekonominë tuaj në vijim. Britsjapi. Angazhimi në një organizatë bamirëse do të jetë më ngritëse për ju. Ju jeni i lodhur duke parë lajmet dhe duke mbushur jetën tuaj me dëshpërim. Mos vini prej idesë se njerëzimi është i dënuar. Duke u bashkuar me filantropët, do të jeni akoma dhe më shumë në lartësinë që kur nuk e keni menduar se do të ishte e mundur. Në një marrëdhënie të ngushtë, do të ketë një burim të jashtëzakonshëm ngushëllimi. Ujori. Fitimi i respektit të veprorëve tuaj do të jetë tepër i rëndësishëm. Në të kaluarën tuaj nuk u interesua se si të fitoni miratimin e tyre. U përqendruat në ndërtimin e një ekipi të barabartë dhe mbështetës. Tashmë jeni të vendosur të rriteni. Peshqit.
Zgjerimi i njohurive tuaja është qëllimi më i denj. Nuk ka rëndësi nëse regjistroheni në institucionet e arsimit të larta apo thjesht dëgjoni libra mësimor me audio. Gjëja më e rëndësishme është të gërmoni një subjekt që gjithmonë ju ka më gjepsur. Stimulimi intelektual rrit dhe bukurinë tuaj. Horoskopi për datën 28 maj 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin ton të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe. Dashi, vendosja e theksit në çështjet materiale mund të shkaktojë probleme në një marrëdhënie. Në vend që të hiqni dorë nga lumturia juaj në një kohë kur po bëni shumë para, vendosni të kultivoni më tepër kënaqësi. Gjeni mënyra për të lidhur me partnerin tuaj që nuk përfshin shumë shpenzime. Vishni një veshje tërheqëse që tregon sofistikim. Demi, kujdesoni që mos t'jeni kokëfort ndaj një mendimi kur faktet janë kundër jush. Sa më shpejt që t'pranoni se keni gabuar, aq më shpejt do të ecni përpara. Do të shkatëroni një marrëdhënie të ngushtë. Vetëm për shkak se ju ngritët sipas një seti të caktuar vlerash, nuk do të thotë që duhet të ecni ende sipas tyre. Zhvilloni një filozofi më të madhe jetësore. Binjakët, sondazhi hargjon kohë të vlefshme, ju duhet të bëni një zgjedhje. Vazhdimi i rishikimit të opsioneve do të rezultojë në një mundësi tepër të humbur. Nëse nuk keni qenë mirë, bëni një takim me mjekun. Sa më shpejt që të ndiqni këtë problem, aq më shpejt do ta hiqni qafe. Gaforja, vetëm për shkak se miqtë tuaj kanë besime të caktuara nuk do thotë se duhet t'i ndani ato. Aktivitetet që ata gëzojnë nuk kanë interes për ju. Kjo është krejtësisht e natyrshme. Vazhdoni të shijoni dashurinë tuaj në çift. Luani, vazhdimi i karrierës do të lëjë një taks në jetën tuaj familjare. E ndërkaq, në vend që të bëni gjithçka për hir të avancimit profesional, kushtojeni më shumë vëmendje të afërmit tuaj më të dashur. Gëzoni një pushim familjar, përgatisni pushimet e ndihmoni me detyrat e shtëpisë. Një zbulim i madh shëndetësor do të visi lehtësimi i jashtëzakonshëm. Virgjëresha, megjithse keni dëshirë për një jetë aventure, ka akoma shumë punë të mërzitshme që kërkon vëmendje. Merrni kohë për familjen, rregulloni disa rroba. Mjedisi i modernizuar hap rrugën drejt suksesit. Peshorja, matja e mendimeve tuaja për veten do të krijojë probleme në anën financiare. Nëse ju mendoni se nuk keni paguar mjaft, atëherë flisni, kërkoni një rrugë ngrihtje, dhe kjo rrugë ka për të ndjekur për shumë vite në vijim. Vuajtja në heshtje do të bëjë që t'jeni i mirueshëm. Akrepi, për ju të dashur akrep, nëse dy njerëz do të luftojnë për jetën tuaj, atëherë zgjidhni admiruesin që është më besnik dhe i qëndrueshëm. Keni nevojë për një partner të besueshëm dhe jo rebel. Përgjigjet pozitive për një projekt personal do t'ju bëjnë që të jeni më i vendosur dhe ta publikoni këtë në punë. Shigjetari, shqetësimi i tepruar mund të shkaktojë probleme shëndetësore. Është e rëndësishme për ju të praktikoni teknikat e relaksimit. Nuk ka rëndësi se çfarë ushtrimesh bëni, me kusht që ato t'ju japin energji. Është e rëndësishme të thoni të vërtetën gjithmonë. Britsjapi, për ju të dashur britsjap, një mik do të marrë një vendim që ju zgënjen. Në vend që të bërtisni me të madhe, heshtni. Kur lejoni që të dashurit tuaj të bëjnë gabimet e tyre, marrëdhëniet bëhen më të forta. Edhe ndërkaq, askujt nuk i pëlqen të jetë në udhëheqjen e dikujt. Ujori, të jetuarit me mendjen tek kujtimet po dëmton suksesin tuaj. Ka shumë mundësi emocionuese përpara, por ju duhet të jeni të vetëdijshëm për to. E ndërkaq, një punë breslënëse do të jetë në dispozicion. Aplikoni për të. Peshqit,
Njerëzit nuk do të marrin seriozisht nëse keni qëndrim si përfaqësor ndër gjërave aktuale, ndërkaq duhet të merrni pak kohë për të mësuar se çfarë po ndodh në botë. Ju mund të zhvilloni një interes në politikë, e ndërkaq një mik i mirë ju kërkon të tregoni punën tuaj kreative. Horoskopi për datën 29 maj 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojeni në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe. Dashi. Për ju të dashur dash mund të diplomoheni nga një program arsimor ose të ktheheni nga një udhëtim. Do të jetë lehtësim për të rifilluar orarin tuaj të rregullt. Ju do të gëzoni sidomos të mish me të cilët do të pini kafe, do të hani dreka apo dhe do të festoni. Nëse dikush ju kërkon të bashkoheni nga një ekip apo grup, pajtohuni. Demi. Për ju të dashur dem parat nga një rimbulsim, sigurimi, trashëgimi ose zgjidhja ligjore janë rrugës. Përdorni këtë fatkeqësi për të çuar më tej ambicjet tuaja në karrierë. Marrja e një diplome të avancuar ose licence do të përmirësojë shumë perspektivat tuaja personale. Nëse jeni dashur gjithmonë me fillimin e një biznesi tuaj, atëherë duhet ta bëni. Miq nuk janë duke u mbështetur, ata po mendojnë se po bëjeni jo praktik. Binjakët. Krijoni partneritet me biznes me dikë i cili mendoni se është i aftë. Megjithse preferoni të mbeteni një agent i lirë, ndonjëherë është më mirë që të bashkoni forcat tuaja me një person tjetër. Nëse jeni një ekip me profesionistë që ju bëjnë të lumtur, ky partneritet do të funksionojë. Perspektivat e karrierës nuk janë shumë të mira. Gaforia. Të dashura gafore emocionale, ju do të keni mundësi të mrekullueshme për të punuar në staf, çdo ndryshim do të ndodhë dhe do të jetë i dobishëm. Ndërkaq nëse keni qenë i papunë në këtë kohë, do të ofrohet një punë me përfitime tepër të mëdha dhe më shumë se çfarë mendoni. Merrni këtë mundësi për të përmbushur bashkëllëqet dhe njohuritë tuaja. Pretendimi për të kuptuar biseda të sofistikuara ka për të vendosur tepër në siklet. Më mirë që të pranoni deri diku ignorancën tuaj. Luani. Jeta juaj e dashurisë ka arritur në një pikë kthese emocionuese. Nëse jeni në një marrëdhënie serioze, mund të fejoheni ose të martoheni. Ju gjithashtu mund të filloni një projekt krijues me dashurinë tuaj. Dhe nëse është e mundur, do të shkoni në një udhëtim në të gjithë botën së bashku. Virgjëresha. Do të përfundohet një çështje e brendshme ku janë lejuar të lëvizni gjërat e mëdha dhe më të mira. Shitja e një pjese të pasurive të paluajtshme do të përmirësojë gjendjen tuaj financiare. E së fundmi do të keni mundësi të blini pajisje për të bërë jetën e përditshme më të lehtë. Peshorja. Kjo është një kohë e mrekullueshme për të bërë shitje, të kërkoni një takim ose intervistë për një punë. Fuqitë tua bindëset janë tepër të forta, e ndërkaq nëse ju jeni duke u përpjekur për të arritur këtë qëllim për një kohë të gjatë, ju së fundmi do të arrini sukses. A keni qenë duke u përpjekur për të paguar në një punë? Paraqitja e një padije mund të zgjidhë këtë situatë. Akrepi. Nisja e një pune e fitimprurëse do ju bëjë që të shkëlqeni nga kënaqësia. Përdorini këto të ardhura shtesë për të bërë përmirësime në familjen tuaj apo dhe për të blerë një vend të ri për të jetuar. Nëse një zonë popullore është më pasur për gjakun tuaj, jini të gatshëm të shkoni sa më lart. Një marrëdhënie e ngushtë do ju japë guximin për të marrë përsipër një rrezik. Shigjetari. Realizimi një ëndre të dashur do të bëjë që të dashurit tuaj të ngrihen dhe të ngazëlehen. Ata kanë qenë të hetur për ju që të keni sukses. Tashmë që e keni kaluar vijën e finishit, ata do të duan të festojnë suksesin tuaj. Nëse keni marrë një kontratë, kjo është një kohë e mirë për të nënshkruar. Ju gjithashtu do të jeni në gjendje që të rinegocioni afatet e përfundimit të detyrës origjinale. Britsjapi.
Ju keni përmbushur përgjegjësitë tuaja si ndihmës, bëhuni gati për të hyrë në qendër të vëmendjes. Ender ka është një mundësi emocionuese për të bërë para do të jetë në jetën tuaj. Pasi të keni vendosur veten si një lojtar i dobishëm ekipi, si udhëheqës vizionar, do t'ju ofrojë një vend pune. A keni qenë duke luftuar për një problem shëndetësor? Shihni një profesionist mjekësor. Ujori. Barimi i një projekti në ekip do të jetë një burim krenarie. Ju keni pëlqyer bashkëpunimin me njerëz të ngjashëm, inteligjent dhe me qëllime tepër të larta. Përfitoni nga pavarësia juaj për të filluar biznesin tuaj dhe për të hyrë në një aventurë emocionuese. Futja në një garë do të jetë një sfidë e mirëpritur. Peshqit. Puna juaj e vështirë po shtyhet. Mos u habisni të dashur peshq nëse do të merrni një mundësi profesionale që përfshin udhëtimin, arsimin dhe ligjin. Ndërkaq që zënja në një pozicioni dhe profili të lartë do të jetë tepër frikësuese. Ndonjëherë nuk do të jeni tepër të sigurt nëse do t'i përmbushni pritshmëritë e secilit, por ju duhet t'i jepni vetes inkurajim.